Përshëndetje nderuar teleshikues, në aktualitet sotme unë do ndalem tek zhvillimi të fundit. Nuk do flas shumë për arsye sepse dua që ta dëgjoj nga goja atyre dy të ftuarve të mirë të smuar. Kam në studio Xhemal Qefalin, deputet i Partisë Socialiste, më së merr në studio. Faleminderit profesor. Kam në studio Ervin Salianji, deputet i Partisë Demokratike, më së merr në studio. Mirë se të gjej. Edhe Faleminderit. suksese. Faleminderit. Unë do ta filloj nga ju zoti Xhemal. Kemi zhvillimin të fundit. Nuk është firmosur ministri më i ri dhe nuk është dekretuar ose nuk është shkarkuar ministri tjetër, zoti Bushati. Një koment. Koment është vetë pyetja juaj, pasi për aq kohë sa autoriteti që në mbështetur në kushtetut që zgjedh qeverinë është kryeministri, i cili ka vepruar në përputhje me kushtetutën duke dërguar shkarkimin e ministrit Bushati dhe emrimin e një ministri tjetër. Në këtë kontekst, mendoj që presidenti duhet vepronte ashtu siç ka vepruar dhe për ministra tjerë, por në fakt ai një gjë tjetër nuk e ka bërë, duke treguar edhe një herë që nuk bazohet në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Zoti Salianji, dua një koment edhe nga juve, ç'po ndodh? Është qartë që presidenti ka kompetencë kushtetuese, në kompetencat e presidentit, madje ka në mendimin tim e ka kompetencë substanciale, jo vetëm një akt formal. Për këtë arsye presidenti i është lënë 7 ditë kohë për dekretimin apo mos dekretimin. Se kjo është e nënkuptueshme të ministrit, madje janë lënë edhe rastet specifike të parashikuara në kushtetutë se kur presidenti i Republikës mund të mos dekretojë një ministër, për shembull, nëse nuk plotson kriteret për të qenë deputet. Për këtë arsye, në vendimarrjen e presidentit të Republikës si institucion, gjithë kandidatët për ministra që kanë qenë deputet kanë kaluar në fillim dhe një kandidat për ministër i cili është gjetur me shkelje ligjore, një prej shkeljeve ligjore në mendimin tim shumë rënd, duke qenë për 7 muaj rresht duke u njohur edhe me dokumenta apo me shkresa të klasifikuara pa pasur certifikatën e sigurisë. Unë dhe zoti Qefalia e di që ne si antar të Komisionit Sigurisë kemi aplikuar dhe kemi marrë mbas 5 muajsh në mos gaboj. Ka pas për periudha të ndryshme për deputet të ndryshëm, por DSIK-ja, që është Drejtoria e Sigurimit të Informacionit Klasifikuar, kërkon informacion në të gjitha institucionet ligjbatuese në Shqipëri, apo në rastet të veçanta kur ka jetuar jashtë, siç mund të jetë edhe rasti i propozimit për ministrin e jashtëm, jo, nuk ka pas dhe nuk mund të ketë një proces për një ditë për të marrë certifikat sigurie, sepse duket që është thjesht një lëvizje formale detyruar e për më tepër nën presion apo në ndikimin e kryeministrit, dhe këtu vim te shkelja tjetër pasaj për cilën besoj do flasim pak më vonë, që ne kemi kërkuar komisionet i marrë. E kuptoj. Nuk ka dekretuar zotin Bushati. Është e drejtë ose është e ligjshme kjo, i nderuar? Sepse për mendimin tim nuk është e justifikuar dekreti një pavënd zbatim për zotin Bushati. Pikërisht kjo tregon edhe një herë që presidenti nuk është në rolin e tij kushtetues. Fakti që kryeministri ka kërkuar shkarkimin e ministrit, nuk dhe presidenti ka hezituar, duke paragjykuar dhe emrimin e ministrit të ri, tregon edhe një herë që presidenti vazhdon të jetë në rolin e opozitës dhe ne kemi parë sot presidenti të dali dhe të zhveshë kostumin e presidentit të Republikës dhe të bashkohet opozitës. Fakti që edhe kolegu im e përmendi me drejt që brenda kushtetutës dhe rregullores kuvendit të sot kanë bërë një kërkesë dhe është një gjë më së normale në një shtet demokratik që është kërkuar kryetarit parlamentit ngritja një komisioni hetimor. Mua më vjen keq edhe për kolegët e mi të Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, që janë vënë lëvizje pikërisht nga presidenti. Kur kjo është një parti politike, është një opozit që aspiron të vinë në pushtet dhe merr urdhrat nga i jashtëquajtur presidenti i Republikës për të krijuar komision hetimor. Ju jeni të bindur që presidenti vepron politikisht? Absolutisht, me veprimin e sotëm dhe me deklaratën e sotëm që bëri presidenti, mendoj, jo vetëm unë, por si mund besoj edhe shumë qytetarë të tjerë, tregoj edhe një herë që presidenti
ndryshe nga shumë president tjerë, sepse ky shtet nuk ka filluar me presidentin aktual, ka një përvojë tashmë që pas viteve 91 ka pasur dhe president tjerë, madje ka pasur dhe përfaqësues të partive të bindura politike, siç ishte zoti Nishani, edhe fill pas kërkesave që i bënte lideri i opozitës nga çadra ku i thoshte që zoti Xhafa nuk do dekretohet nga presidenti, por ndërkohë duke ju referuar kushtetutës dhe duke u mbështetur në kushtetutë, ai bëri dekretime sepse ka rast honorifik, nuk është domosdoshmërisht mendimi i presidentit. Fakti që vetë zoti Bushati, edhe pse është dërguar nga kryeministri, që ka të drejtë ekskluzive të mbështetur në kushtetutë për ta shkarkuar një ministër, për ta lëruar nga detyra një ministër, presidenti heziton. Do me thënë që presidenti që e ka shumë larg pamës, presidenti mendoka që të mos e lej ministrinë e jashtme pa ministër, ndërkohë po të njëjtën gjë po tregon tregoi edhe në rastin e zotit Leshi, pra mendoj që kjo e kompromenton veprimin e presidentit dhe është për të ardhur keq, një figurë kaq potenciale. Do kërkoni një zgjidhje siç gjetët me Leshin apo do të nuk është problemi i zgjidhjes, se sa është problemi i zhurmës mediatike dhe problematikës dhe arsyet që ngriti presidenti për të mos dekretuar ministrin e ri. Unë, Bejto, do të shpreh dhe një konsiderat time personale, për aq kohë sa një grupim politik, një forcë politike ka fituar zgjedhjet, gjithë problemi i emrave të ministrave është më tepër një ngarkesë e grupit parlamentar. Nëse vetë grupi parlamentar do të abstenonte ose do votonte kundër, kjo do ishte një problem brenda vetë mazhorancës. Po për aq kohë sa grupi parlamentar, për aq kohë sa asambleja të gjitha organet tona partijake kanë arritur në mendim që këto do ketë një lëvizje politike të ministrave të shkarkuar dhe emrimin e tjerëve, nuk ka pse të ndërhyjë presidenti i Republikës dhe të thotë unë e shikoj të pa arsyeshme sepse nuk është pajisur me certifikat sigurie. Unë e mirëkuptoj kolegun tim që thotë me drejt ne si antar Komisionit Sigurie kemi aplikuar për ta marrë certifikatën dhe është tamam siç thotë Saliani që është e vërtetë. Por, po të referohesh vendimit Këshillit Ministrave, ka të përcaktuar qartë që afati për dhënien e pëlqimit dhe hartimit të certifikatës ka varion nga një kohë afat 10 ditor deri në afatet të cilët gjykohet edhe me një afat pa përcaktuar. Në rastin konkret është përcaktuar dhe është menduar brenda të gjitha parametrave për 2 dita, për 1 ditë, nuk është e thënë fiks që duhet ketë patjetër mbi 2 javë, mbi 1 muaj apo mbi 5 muaj. Edhe 5 muaj se është një përvojë, është një praktik. Por fakti që organi i përkatës e ka lëshuar një deklaratë të tillë, ka të gjithë përgjegjësinë edhe kur të kontrollohet, ta justifikojë se në ç'motive dhe në ç'kushte e ka thënë. Zoti Salianji, juve jeni me zotin Meta, pse është kundër zotit Rama ose është kundër dekretit? Apo fakti që ngritën komisionin timor. Qartë. Me urdhër të zotit Meta. Apo shikoni që ka me tërmend skele kushtetuese. Këtu nuk është çështje nëse është zoti Meta apo zoti X. Këtu është çështje që është presidenti i Republikës. Dhe ne po flasim për institucione dhe për një kulturë institucionale. Presidenti i Republikës, si sotmi, që quhet Ilir Meta, nuk është zgjedhur nga Partia Demokratike, është zgjedhur me votat e zotit Qefalia, të Edi Ramës edhe të mazhorancës. Pra, kjo nuk është një president që ka zgjedhur. Kjo nuk është një president i zgjedhur nga Partia Demokratike dhe këtu ka një luftë politike. Këtu është një luftë me socialistëve, nëse do të ishte një luftë e tillë. Pra, socialistët që largohen dhe disa tjerë që vinë si përfaqësues të gazetarëve apo të grupeve të interesit, pa u pyetur fare në fakt as asambleja apo as një struktura, as grupi parlamentar i Partisë Socialiste, por kjo është çështje e Partisë Socialiste. Ne po flasim ke deportuar brenda grupit tonë më vjen mirë. Unë po them për diskutimin në publik që njerëz jo politik, mua nuk më vjen mirë për shembull që në politik vinë njerëz të paprovuar, të pavotuar, pavarësisht se ministrat e larguar ka qenë më të akuzuar nga Partia Demokratike, gjithsesi kanë pasur peshë politike dhe ne i kemi akuzuar për korrupsion, po për peshë politike ata janë në punë vet. Nuk më vjen mirë që politika në çdo lloj formacioni politik të jo vetëm të intimidohet, po të imponohet nga grupe interesi për të vendosur persona të cilët nuk kanë as ndonjë background profesional dhe as politik. Tani vim tek pjesa e presidentit, që nuk është çështja vetëm se është presidenti, ne kemi kërkuar përpara, kryetari i opozitës dje në një emision
tek opinioni Blendi Fevziu, tha që nesër do kërkojmë komisionet timor, pra është paralajmëruar para, edhe nëse do e thoshte Bejdo Marlo si gazetar, apo çfarë do lloj media tjetër, apo çfarë do lloj institucioni që e shkapur një shkelje kushtetuese, ne do të kërkonim pa diskutim verifikimin. E kërkoni, po do në zler ka Vlera e komisionit timor është për të parë dhe shkelje ligjore, pak më përpara sa po tha që duhen 10 ditë minimalja për të dhënë certifikatën e sigurisë, ndërsa DSK-ja, që është drejtori i Universitetit Tiranës, e ka dhënë brenda një dite. Brenda 10 ditëve përfshihet edhe 2 ditë. Ka dhënë një ditë. Sot e ka kërkuar, sot e ka marrë, por nuk është çështja kur e ka marrë. Çështja është që për 7 ditë me radhë, për 7 muaj me radhë, ai është njohur me informacion të klasifikuar, pa e pasur certifikat. Ne kërkojmë, a ka pasur, jo nuk e kam tek kur e ka marrë, se e kalojmë. Ka 7 muaj zëvendës ministër i jashtëm dhe nuk e ka marrë. Është njohur me dokument sekret, a ja kanë dhënë këto dokumenta sekrete dikujt tjetër, a ka interes Rusia, për shembull, Serbia, e tjerë për të pasur influenca në Shqipëri, a ka influenca zotëria të këto janë të gjitha shqetësimet që cënojnë interesin publik dhe sigurinë kombëtare. Të kuptoj. Është kapja mbas një interviste të zëvendës ministrit jashtëm, i cili ishte aspirant për ministër. Mund të kapesh të intervista, është argument? Ne jemi duke kërkuar komisionet timor për certifikatën e sigurisë dhe nëse ky zotëria ka apo jo besueshmërinë për të qenë këtu. Për pjesën tjetër të intervistave apo të çdo lloji qëndrimi, ne kemi qëndrim të qartë që jemi kundër ndryshimit të kufive. Kryeministri është në të drejtën e vet, nëse do ta thotë, le ta thotë që është pro, por nuk shoh që të ketë ndonjë qëndrim. Ministri i propozuar ka këtë lloj qëndrimi që është kundër, mendoj unë, qëndrimit apo interesave kombëtare të qytetarëve shqiptarë. Kjo as na intereson fare dhe hyn te bindja e presidentit për të dhënë një dekret. Tani ç'a ndodh, nëse është kushtetuese apo jo, pa diskutim që është kushtetuese, sepse nëse nuk është kushtetuese, nuk diskutohet. Pa diskutim që gjuha e përdorur nga kryeministri nuk është një gjuhë institucionale dhe nuk është një gjuhë që i drejtohet institucioneve për më tepër. Po cila është gjuha e presidentit? Se unë kam lexuar dekretin dhe kam pas sot që presidenti i Republikës Presidenti i Republikës ka thënë nuk kërcënohet nga kryeministri. Unë kaq kam para apo jo. Pra, gjuha institucionale, nëse do të ishte në mendimin tim, gjuha mes institucioneve duhet të ishte vetëm me shkresa. Nëse kalon në këtë banalitet, nëse nisemi nga kjo, pa diskutim pasaj që duhet pasur një kështu. E ka tekaluar më shumë se sa duhet. Po për Ramën po flasim këtu se. Unë mendoj që fakt kolegu e përmendi, por unë dua të risjell në kujtesë kolegut, por edhe teleshikuesve tuaj, që në praktikën e presidentëve më të parë ka patur gjuhë më të ashpër, dhe ndoshta nuk i bën përshtypje kolegut tim që t'i referohet pak në retrospektiv. Kemi ish presidentin që ishte ideali i Partisë Demokratike dhe kemi kryeministrin e asaj kohe që e konsideronte Horr Bulevardi apo Lavire Bulevardi. Do me thënë, në qoftë se, po pikërisht pra, në qoftë se ka këto referenca, është anormalitet, po të kemi një president i cili personifikon unitetin kombëtar dhe të shprehet në mënyrë të tillë, kaq vulgare, ndërkohë që pavarësisht shkeljeve ose abuzimeve që mund t'i duket kryeministrit, nuk mund të nxirrte sot ato fjalë të cilët ka nxjerrë. Se këto fjalë të cilët ka artikuluar sot presidenti, janë fjalë të cilët artikulohen çdo ditë nga opozita, nga Partia Demokratike dhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Këto janë në të drejtën e tyre, sepse lufta politike është frontale, është luftë e cila aspiron për të ardhur në qeverisje. Por presidenti ku do të vejë me këtë? Me këtë sulm që i bën kryeministrit. Cila është ambicia e presidentit? Duke u rreshtuar, por ne vazhdojmë të vuajmë ende nga politizimi i institucioneve dhe kjo është një fatkeqësi kombëtare. Për aq kohë sa një president duhet të vinte jo nga radhët e politikës parciale, e parcializuar, por duhet vinte një president si që ishte zoti Mojsiu, i cili ishte neutral. Pikërisht në këtë moment presidenti tregoi me vepra dhe me fjalë të njëjta gjëra që ekziston një luftë e hapur dhe luftë midis presidentit. Nuk është luftë presidentit ka. Po sepse kemi me Sandërleshin, kemi me. Po nuk e kemi dhe me Sandërleshin, presidenti tha nuk e dekretoi dhe më pas e dekretoi, sepse është kompetencë e kryeministrit, nuk është e presidentit. Presidenti është një vlerësues dhe kryerja e veprimeve në mënyrë honorifike. Pra, një akt ceremonial më tepër që bën presidenti, sepse është kryeministri i cili ka dalë dhe ka marrë votat.
nuk është presidenti. Se si e ndërton ekipin qeveritar, e ndërton me politikan, me teknicient, e ndërton, sepse ka përvojmë, dhe Partia Demokratike ka pasur individ të cilët nuk kanë qenë fare deputet. I ka marrë nga shoqëria civile, pse zoti Basha si erdhi. Kishte nëjë përvoj të jashtëzakonshme zoti Basha kur erdhi dhe u rreshtua në Partinë Demokratike, askush nuk e dinte në Shqipëri. E dinte vetëm zoti Berisha dhe ishte në të drejtën e tij për ta vendosur ministri i jashtëm apo për ta përcaktuar dhe deputet. Pra, këtë probleme kanë ekzistuar zoti Xhemal apo dolën tani që zoti Meta ka vënë një prit? Unë mendoj që veprimet e fundmit të zotit Meta nuk kanë qenë veprimet i cilët i kanë ndodhur asnjë presidenti që pas ndryshimeve demokratike në Shqipëri. Sepse të gjithë kanë lexuar kushtetutën dhe kanë parë se nuk i merret mendimi tani do ta mbaj një ministër apo do ta heq një ministër. Unë shpreh në mënyrë superlative vlerat maksimale që ka zoti Bushati. Po për aq kohë sa ka një vendim politik, jo një ndryshim të politikës së jashtme, po një vendim i brendshëm politik për të ndruar kabinetet ministrat në për kabinetet e tyre, kjo është më se normale. Në fund fare, koston politike e merr subjekti. Më vështirë do ta kem unë kur të veten në elektorat do them realizuam këtë, nuk realizuam këtë, u vendosur njerëz teknicien, se sa pse mërzitet opozita për këtë. S'ka arsye të mërzitet. Këtë le ta kthej në kapital politik, thotë kapacitetet intelektuale të Partisë Socialiste nuk janë të tilla dhe është drejtuar shoqërisë civile. Nuk duket nonsens. Nuk kemi asnjë shqetësim në me propozimet, madje për ne është çfarë si kanë emrat për opozitën? Jo, fare. Janë njerëz të cilët janë personazhe afër familjes kryeministrit dhe ai ka vendosur momentet në muajt e fundit, në muajt e fundit, po pa diskutim. Një nga personat më të afërt, madje pjesë e njerëzve që ju bëjnë edhe qeverinë, dhe ju e dini, por nuk ka rëndësi, pa diskutim. Edhe e mbron, edhe del edhe thotë edhe i vendos. Një ndër njerëzit është ai, por ka dhe të tjerë. Pra njerëz të vendosur qartazi për muajt e fundit të pushtetit që të marrim çfarë të marrim. Ne nuk na shqetëson, ne na shqetëson sot shkelja e ligjit. Pra një kandidat për ministër apo një zëvendësministër në detyrë i cili shkel ligjin. Ashtu siç dhe në rastin e mëparshëm të ministrit të brendshëm aktual që ka shkelur ligjin duke qenë ushtarak aktiv, dekretohet apo shkohet për të dekretuar si ministër. Pra ne jemi duke vendosur një standard që të mos shkelet ligji. Pjesa tjetër nëse është kushtetuese apo jo. Ka një filling të pandryshueshëm për mos kujdes në caktimin e kandidatëve dhe pa diskutim sepse trajton shtetin sikur të jetë organizatë jo qeveritare. Dhe e dyta, nëse ka një diskutim, fare, aje është agri kryeministrit që të propozoj ministra. Presidenti ka këtë të drejtë. Ku e ndani të drejtën juve të nxjerri 4 dekrete dhe mos nxjerri dekretin e Bushatit? E di ku e ndaj të drejtën unë, që gjithçka është kushtetuese derisa gjykata kushtetuese të shprehet ndryshe. Por derisa gjykata kushtetuese nuk është shprehur. Partia Demokratike për hirë vërtet s'ka vajt gjykatë kushtetuese, ndërsa zoti Meta ka përmendur. Jo, ka vajt presidenti apo kryeministri. Shkon ai çka ankesë kryeministrit, shkoi gjykatë kushtetuese dhe di thotë që unë nuk jam dakord. Presidenti nëse ka të shkojë gjykatë kushtetuese, thotë unë nuk jam dakord. Ç'pun nga këto? Zoti Nishani ka bërë. Këto janë kompetenca të cilat gjykata kushtetuese ti rrezon ose jo. Sot fakt është që është kushtetuese sepse ndryshe shkonte në parlament dhe voton Meta-Rama. Kaq është diskutimi. Ervin, pyetja është e thjeshtë. Kryeministri, duke mbështetur kushtetutë, ka propozuar shkarkimin e një ministri. Ju pse se atakoni këtë? Pse nuk e ka shkarkuar presidenti? Ju është bërë shkresa gabim? Asna duhet fare me institucionin. Ne kemi... Ja po duhet të fitojnë kapital politik. Kapitali politik e kanë tek... Edhe diçka tjetër. Edhe diçka tjetër. Një luftë institucionale në të cilën Këshilli i Ministrave, se ky e quhen dhe kryeministria tani, një term jo ligjor, por Këshilli i Ministrave të shkojnë në gjykatë kushtetuese, parlamenti nëse grupi parlamentar i Partisë Socialiste dhe thotë, "Ore na sqaroni këto kompetencat e presidentit, cilat janë dhe ne ta dimë cilat janë." Kaq. Këtu mbyllet. Ne sot jemi për një fakt që 2 ministra, ministri i brendshëm aktual, kandidati tjetër për ministër të jashtëm, janë të dy të kapur me shkeljet ligjit, sepse e ka dhe kriteret presidenti nëse je deputet. Këtu është çështja, kriteret për të qenë deputet, nëse i plotson apo jo. Se ky mund mos kishte shtetësi fjala vjen, mund të ishte i dënuar dhe institucionet nuk e kapnin etj. Këtu është diskutimi. Ervin, ne kemi një përvojë për sa i përket kësaj dhe për aq kohë politika nuk ka filluar
sa po bëm në të dy deputet. Ka vite që funksionon në Shqipëri në mënyrë demokratike. Kemi një përvojë edhe për rastin e emërimit dhe shkarkimit ministrave, siç kemi një përvojë edhe për certifikatat e sigurisë. Keni parasysh që zëvendës ministri i Partisë Demokratike, i partisë tuaj, drejtonte për shumë vite shërbimin informativ. Ju nuk keni qenë prezent, a ishte pa certifikat sigurie. Ishte dhe me shtetësi tuaj dhe ishte pa certifikat sigurie. Zoti Xhemal, ndaj thash, zoti deputet ndaj thash, që ndodh tani që është Meta që i bëri prit, apo është një praktikë të shumë vjeçare. Këto janë gjëra të cilët unë jam dakord me kolegun që duhet vendosur kuadri ligjor. Por përvoja është kemi Visho Ajazin, unë e di edhe Meta-Rama ka pas probleme me... Ka drejtuar shërbimin informativ dhe në komision ka ardhur pa certifikat sigurie. Çfarë thonim ne? Po ishte zëvendës ministri i Partisë Demokratike. Kemi dhe një rast tjetër që nuk e kishte rinovuar, ishte mbaruar. Ishte në komision dhe nuk e kishte rinovuar. Kishte edhe dy shtetësi tjetër, edhe shtetësi kanadeze dhe nuk e ka. Pra këto janë në rregull, ne këtu për t'i debatuar jemi. Po, ti përmendim rastet, se po ndalim te ky rast. Ti përmendim se edhe këtu ndajemi. Ka një diferencë të madhe mes një njeriu që ka certifikat sigurie dhe është në krye të një prej shërbimeve më të rëndësishme për sigurinë kombëtare dhe nuk e ka rinovuar, dhe një njeri tjetër që vjen nuk dihet se nga, sapo ka marrë edhe shtetësinë dhe nuk është provuar fare apo nuk është filtruar, themi, nga institucionet e sigurisë. Po dhe nëse ka pasur gabime të kaluara, nuk mund të themi që bëhet gabime tani. Nëse ka shkelje të ligjit, atëherë ju duhet ta kërkonit edhe ta çonit para përgjegjësisë penale. Ne sot po kërkojmë që kryeministri, që ka në institucion varësie DSI-kën, apo të gjitha institucionet e tjera t'i kontrollojmë, edhe DSI-kën vetë nëse e ka shkelur ligjin në këtë rast apo jo. Komisioni hetimor do të nxjerrë ku janë shkeljet, cilat nuk janë shkeljet. Komisioni hetimor jam okay që komisioni hetimor ka një praktikë që komisionet hetimore duhet ta kryejnë misionin e tyre pavarësisht dështimeve që kanë pasur. Jeni të dy deputet, jo dhe diçka, jo më lart. Keni kontrolluar ndonjëherë këtë komisionin që DSK-na si quhen juve? Keni bërë ndonjëherë transparencë ose keni trokitur ndonjëherë sepse unë them që po ta ngacmoni juve keni e disa lepuj të kalbur flem brenda? Ne para disa muaj si Komision Sigurie e kemi thirrur atë në komision dhe ka raportuar edhe për problemet infrastrukturës dhe për problemet ligjore dhe problemet tjera. Por ajo çka duhet thoya, ne nuk kemi pse ta paragjykojmë që tani ende pa u ngritur komisioni hetimor të paragjykojmë rezultatet e komisionit. Po sikur të ndodh që në komisionin hetimor që do verifikoj ish ministri Bushati të ketë adresuar problemet të cilët nuk janë të sigurisë kombëtare. Kështu që ne nuk kemi pse ta paragjykojmë. Unë jam okay. Pra shqetësimi është po sikur të ndodh që ky të ketë lexuar se komisioni hetimor kap këtë shkeljen e ligjit. Se di se është ky diskutim. Nëse kapet një duhet të thua po sikur ky të mos ketë vjedhur. Por ne këtë të shikojmë pra, ta provojmë nëse ka vjedhur, edhe ku i ka çuar parat apo ku i ka çuar informacionin. Mund të ndodhi që në të gjitha rastet se ndryshe mund të ndodhë që se shkelje ligjin jemi rregull. Dhe është nuk do merresh me këtë problematik, sepse zëvendës ministër është, edhe zëvendës ministrat marrin detyrat që ngarkon ministri. Kemi gjithë, ju Partia Demokratike, kemi gjithë ministrat me kartë sigurie? Zëvendës ministrat. Nuk e kanë gjithë detyrim, as gjithë ministrat dhe as gjithë deputetët. Ne që jemi në Komisionin e Sigurisë Kombëtare kemi, deputetët e tjerë nuk e kanë këtë certifikat. Ka të drejtë Saliani, jo të gjithë. Vetëm me ata persona, apo me ata zyrtarë të lartë, të cilët kanë Po kam dëgjuar komisionerët të avokatit të popullit, si qoftë ai avokati i shtetit, të gjithë marrin kartë. Fjalë mund të ketë sa duash. Unë po them që zyrtarët të cilët kanë të drejtë. Edhe një herë po pyet zotërin deputet. Është problem karta sepse unë kam dëgjuar për shembull në Rin Kafe me Ilias Çeçon dhe ai thotë po marr kartë sigurie. E kam pyetur pse do. Punoj tha mirë, duhet zgjidhur. Nuk është se e një tik të Ilias. Po jo, po them që është futbollist i është ka punuar te avokati popullit. Po tepër për informacion të publikut. Kjo që thotë kolegu im ka të drejtë, sepse këtu nuk bëhet fjalë dhe të gjithë ministrat nuk është detyrimisht që të kenë kartë sigurie. Po këto ministrat të cilët bën pjesë. Ky e ka detyrim. Jo, më fal Ervin. Këto ministrat të cilët bën pjesë në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, që përfshihet ministri i Brendshëm, ministri i Jashtëm, drejtori i shërbimit, janë një sër dikasteresh të cilët marrin pjesë. Po sepse kemi përvoja goxha interesante. E dikush merrte pjesë shumë vite më parë në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare apo Pasliçi.
do në suaj. Po, duhet të mbrojt kry. Kemi një përvojë të unë jam i larë, unë e pranoj atë që Jo, po është realist. Ja të ke kam. Kjo është një politikë te kaluar. Le që ky personi njëherë është tani me Partinë Socialiste, me qenë se ka fjalë, po përveç kësaj, partia këtë e di dhe unë që është me Partinë. Po, t'ju them gjë tjetër tani. Ora ka 6 vite Partia Socialiste që është pushtet. Se ngrit kjo retorika, këta ish ministrat e PD-s, këta ish drejtorët e PD-s, këta morën vota para 6 vitesh duke thënë që ne do i çojmë të zyrtarët e lartë në burg. Por ku i kanë se këta ish ministrat e PD-s po i marrin gjithë me vete, po i fusin punë. Ja kadri di unë tani. Kadër, jo ta marrë ka një lloj përgjegjësie para ka një nëse marrin dhe gjenë rulin, pastaj... Ore, nëse u marrin dhe gjenë rulin, qa unë beti ju të PD-s? Pse nuk e toni u ta çoni para përgjegjësisë penale? Ty në burg ai. Pse nuk e merrni këta njerëzit që kanë qenë të korruptuar, se këtu është mbyll diskutimi. Ka 6 vjet që bëhet ky diskutim kot banal, kot pa u thënë asgjë. Nuk ka asnjë jetim, qoftë për çdo lloj diskutimi që është bërë në këtë vend. Nëse Partia Demokratike vjen nesër pushtet, edhe nuk e ton këto raste çka denoncuar, Unaza, teatri, ku diun Gjik Nuri, Veliaj, Dako e tjerë, Partia Demokratike ka një problem me demokratët dhe radhëpar, por edhe me qytetarët shqiptarë. Këta i kanë marrë gjithë, kanë bërë gjithë bashkë. Keqja e filozofisë së këtyre është sepse këto mendojnë që duke ardhur në pushtet kryen edhe rolin e kryeministrit dhe të kryepolicit dhe të kryegjyqtarit, më kupton? Dhe nuk çon në burg kryeministri. Janë organet janë të ndara. Këto mendojnë që duke ardhur kryeministri, jo ta shpreh deri në fund. Duke ardhur në pushtet, këto mendojnë që do kryen rolin edhe të kryeprokurorit, dhe të kryegjyqtarit, dhe të kryepolicit dhe të gjithave. Ajo çka bëjmë ne në filozofia e drejtimit të Partisë Socialiste është shumë ndryshe. Kapacitetet intelektuale që ka, sepse Partia Demokratike është një aset kombëtar, është një pasuri kombëtare. Për Partia Demokratike po them, ka kapacitete intelektuale, unë jo se kam përballë, ka njerëz të cilët vinë me vizion të ri. Por shiko çfarë bën në filozofinë tonë. Element të tillë që janë pozitiv, unë vërtet atakova më parë dhe ishte drejtorin e shërbimit informativ. Pa ai sot është ambasadori propozuar nga kryeministri im. Më kupton? Po kështu edhe zoti Bode. Pra ne çfarë janë kapacitetet të cilët i shërben. Shto dhe Majlina Bregu. Çfarë i shërben Edi Ramës? I shërben punës është. Tani nëse i shërben Edi Ramës, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Ridvan Bode, kjo është tjetër punë. Sepse këto janë mësuar që të shpallin grupe armiqësore brenda llojit. Po jam se kjo është diskutimi i Partisë Komuniste, më nuk e ka po deja, po ta bëjmë diskutimin shtruar që na dëgjojnë njerëzit, ata që na dëgjojnë. Po pse Kastrioti Islami sot përfaqëson Partinë Socialiste? Çdo thotë kjo njerëzit lëvizin. Ridvan Bode është i propozuar nga Edi Rama, pa diskutim që i shërben Edi Ramës, po ka qenë një nga ministrat më të sulmuar nga Edi Rama. Tani ju la Arben Malajn, edhe ju nuk votuat Arben Malajn, ish ministrin, se dhe ai kapacitet po që se doni ju. Dhe votuat dhe propozuat një person. Jo më dole, nuk u votua Malaj. Votuat Arben Malajn. Zoti Ervin, u sot nga që kisha ju në studio, e pash 233 kongresmen kishin ndërruar PD, ajo Partia Republikane me Partinë Demokratike në Amerikë. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që edhe në një vlerë mund të shkojë, se njeriu bëhet bishma rrugës. Po nuk ka diskutim më, po çështja është që si premton se ata nuk lëvizin në bazë të se morën një funksion. Çështja është që lëvizin për projekt ligje të veçanta, lëvizin për situata, por nuk lëvizin se mora një vend punë tjetër më tulët. Ç'është ky banalitet? Dhe nuk lëvizin ministrat më të akuzuar apo zyrtarët më të akuzuar pa e çuar. Këtë ti s'ka punuar me të dyja paltej. Vetë qeveria, po pra ky është problemi, që bolli se nuk mund t'i mashtrojnë dot shqiptarët për ditë tani me të njëjtën histori, të bëjmë sigurimi të gjithë njësoj. Nuk kemi njësoj. Mirë që ka bërë një pastrim radikal, po kjo sjell problemet e veta që nuk më takon mua që të bëj mënyrën se si vepron Partia Demokratike. Në filozofinë tonë, i afti mund të pozicionohet në vendet të cilët i shërben kombit, që i shërben Shqipërisë. Është nga Kosova, është nga Shqipëria, është i PD-s, është i LSI-s. Nëse është i aftë dhe përmbush kriteret për të kryer një funksion, është shumë mirë. Po morë dhe nga LSI-a në një nga këta, atëre unë do ndryshoj mendim. Publicitet dhe rikthehemi. Dua ta quaj të mbyllur argumentin e parë dhe dua të vej tek protesta e studentëve. Një koment zoti Xhemal për protestën e studentëve, sepse janë ngujuar, u akuzojnë se keni futur policinë, u akuzojnë se zoti Sandër Leshaj
është sjellur shumë keq, u akuzojnë se policia private sillet si policia e shtetit. Shiko, protesta e studentëve është një protestë e cila ka tërhequr vëmendjen edhe të qeverisë dhe fakti që ka pasur një reagim shumë pozitiv, nuk flas për ndryshimin e kabinetit, por flas një reagim me vendime konkrete për të përmbushur disa nga kërkesat e studentëve. Mendoj që është një gjë shumë pozitive dhe shumë e shëndetshme për demokracinë në Shqipëri. Rastet e fundit të cilët unë i kam ndjekur nga media, në fakt nëse do jenë të vërteta dhe këto që sa po that juve, janë të palejueshme që ndaj tyre të përdoret dhunë, pavarësisht ndaj disa individëve të cilët kërkojnë në mënyrë sistematike që kjo protestë të marrë për masa më të mëdha, të politizohet. Por duke ardhur rrugës për në emisionin tuaj, po ndisha një kanal të radios dhe po dëgjoja që sot ishte larguar edhe një deputet i Partisë Demokratike, i cili kishte vajtur te ekonomiku dhe ishte larguar. Dhe më erdhi mirë vërtet, do të thotë nëse është një protestë e tillë e shëndetshme për sa i përket të drejtave dhe kërkesave të tyre, pse jo? Pse të mos Nuk e kishin pritur mirë studentët dhe shqetësosh. Jo vetëm që nuk e kishin pritur, por e kanë larguar, siç kanë larguar dhe deputet të Partisë Socialiste. Nuk mund të them, duhet jemi korrekt te kjo pjesë. Po gjëja që është evidente është që një pjesë e madhe e kërkesave kanë gjetur rrugën e zgjedhjes, janë futur në rrugën e zgjedhjes. Dhe kjo ka bërë që një numër jo i vogël studentësh kanë dëshirë që të mos humbasin vitin mësimor, të paraqiten. Pse jo, unë jam partizan që të mos heqin dorë dhe nga kërkesat e tyre, por ne jemi familjarë, ne kemi njerëzit tanë të cilët janë studentë dhe kanë dëshirë që të vazhdojnë në mësimin pa krijuar ndërprerje. Nuk është e vërtet që ka një urdhër apo ka një keqsjellje nga ministri Leshaj për të goditur studentët në mënyrë kategorike jo. Absolutisht as nga kryeministri të jetë një urdhër e tillë në mënyrë kategorike jo. Veprimet sporadike që janë krijuar me urdhër, sepse po ti referohesh dhe ligjit për arsimin e lartë e ka të përcaktuar se në cilat raste ndërhyn policia e cila është kontraktuar nga vetë rektorati për vendosjen e rendit, qetësisë në për... Dhe rektorin e kanë nxjerrë jashtë, s'kemi punë me rektoratin. Pikërisht, do më thënë, ajo çka dua të them është që një grupi studentësh, qofshin dhe një numër i konsiderueshëm, nuk kanë të drejtë që të abuzojnë për pjesën tjetër. Nëse do të bësh greve, absolutisht kanë të gjitha mundësitë, por jo të më hiqen të gjitha tavolinat kariket, që askush mos bëjmë mësim sepse ne s'duam pa u plotësuar kërkesat, dhe aq më tepër pa nxitjen e liderëve kryesorë të opozitës. Ja tek kemi opozitar me plot gojnë ç'është protesta e studentëve. Po. Nëse i nxisim ne, o në nxisim o na përjashtojnë. Nuk ka sens. Nuk bashkëtojnë të dyja. Pra jesh një shqetësim i drejtë i studentëve, pa diskutim që Partia Demokratike, opozita dhe cili do mendojnë shoqëri, duhet të jetë me studentët dhe nëse nuk ju bashkangjitet studentëve apo kërkesave tyre është në gabim, pavarësisht se sa e duan përfshirjen ose jo studentëve të çdo faktorit të shoqërisë, pa diskutim dhe të faktorit politik, partitë politike dhe media dhe të gjithë institucionet e tjera, apo organizatat jo qeveritare, apo dhe qytetarët, prindërit apo çdo familjar i tyre apo çdo njeri që ka një lloj ndjeshmërie për këtë vend, duhet ta mbështesë protestën e studentëve si një protestë e cila të paktën ngret disa problematika të cilat prej vitesh ne i thoshim, por tani janë ngjizur për shoqërinë dhe është një lloj shprese që qytetarët shqiptarë, të rinjt shqiptarë sidomos, të mos largohen drejt vendeve të Bashkimit Evropian, por të shohin Shqipërinë si një mundësi ku edhe reagimi i tyre përmirëson kërkesa. Fakti që ata thonë që kërkesat nuk janë realizuar, besoj dinë më mirë se sa qeveria, po diskutim edhe më mirë se gjithë klasa politike. Keni besim se Rama do të procedojë? Po të doni jo, pa diskutim që nuk kam besim fare, se nuk i ka plotësuar as deri tani dhe as nuk i ka realizuar, po përpiqet ta kaloj me propagandë, po kjo nuk është çështje çfarë besoj unë, çështje çfarë besojnë studentët. Studentët sot vazhdojnë që të jenë në një protestë të përshkallëzuar, sepse ata nuk shkuan aty për shkak se nuk reaguan në forma tjera, u përpoqën duke qëndruar përpara kryeministrisë. Kryeministri tentoi ta kalonte me gallata apo me batuta apo duke u zhveshur nëpër emisione televizive. Tani kanë kaluar në një formë tjetër të përshkallëzimit për të bërë një protestë
që kjo është një formë greve në fakt, bojkoti, jo grevë, nuk e di nëse përshkallëzohet deri në grevuri, por është një farë greve e cila bllokon studentët. Tani vjen tek pjesa tjetër që policia e shtetit jo vetëm që nuk duhet hyrë për ambientet e universitetit, sepse garanton ligji autonominë plotësisht dhe asnjë lloj autoriteti tjetër, sidomos policia e shtetit, nuk duhet shkelë ambientet universitare. Kërkesa që është bërë për të hyrë në për ambiente nuk është bërë nga rektorati, por është bërë nga administratori i caktuar, nga qeveria, nga Partia Socialiste, ish drejtori postës Tiranës apo ish drejtori datimeve në Elbasan. Pra, qeveria pasi e ka kapur edhe autonominë financiare të universiteteve nëpërmjet bordit të administrimit, ka vendosur dhe administratorin e vet Skerdi, nuk e mbaj mend emrin, dhe sot bën një kërkesë për policisë, pra qeveria i bën kërkesë qeverisë që tynë policët edhe të përplasen me studentët. Nuk besoj se është edhe nëse ka të drejtë pjesa tjetër të bëjnë mësim apo. Ja, po ja u them tani. Edhe nëse studentët që mendojnë që forma e protestës në këtë mënyrë radikale mund të jetë e gabuar, pa diskutim që kjo zgjidhet me forma të tjera të dialogut mes dekanëve apo dekanatit dhe rektorëve dhe pedagogëve që janë aty, apo të kancelarit nëse doni, dhe kurse si me forcën e policisë shtetit apo me forcën e çfarëdo lloj policie tjetër, qoftë edhe private, si policia private e Safet Gjicit, kandidati i Partisë Socialiste për deputet, të cilët tentojnë me forcë që të vendosin, po them policia e kujt ishte, se lexonte Gjitsi, nga që më bëri përshtypje kujt ishte. Është një polici e cila është e këtij kandidati, pra dhe policia private, po nuk dëshiroj fare, unë po them që asnjë polici. Jo, unë bëra një pyetje të thjeshtë. Asnjë lloj policie. Nëse disa pjesa tjetër kërkon të bëjë mësim, ka të drejtë apo jo? Nëse pjesa tjetër kërkon që të bëjmë mësim, duhet që ta zgjidhin vetë ambientet, vetë brenda ambientet universitar. Jo, nuk ka sherr dhe siç e shikoni ju. Duke hequr bankat dhe karriket, duke hequr. Nëse ka një pjesë tjetër e cila kërkon mësim, shkon aty para dhe shihet që ka mësim. Të gjithë studentët kërkojnë që të realizojnë kërkesat. Nuk ka asnjë person përveç fëmijëve të deputetëve të Partisë Socialiste që kërkojnë që të bëjmë mësim. Kjo është situata sot, të gjithë të tjerët po nuk e që sepse nuk janë fëmijët e studentëve, fëmijët e deputetëve një numër kaq i madh. Po nuk janë numri i madh, nuk ka fare, nuk ekziston ky problem. Nëse ka një problematik të tillë. Ju i keni ndjekur apo i ka ndjekur Luciano? Po pa diskutim që i ka ndjekur. Diu nga më qenë deri në orën 4 mëngjesit te fakulteti juridik. Çfarë do thotë kjo? Sepse policia e shtetit. Sa është numri i studentëve të fakultetit? Policia e shtetit ka shkuar aty për të bërë presion. Unë kam qenë si deputet për të garantuar paprekshmërinë e institucionit. Pa diskutim fare sa është numri, unë nuk e kam numëruar, por shikoni, ne jemi të njëjtit mendim. Ka kaq shumë student që janë në protestë, sa Rama hoqi gjysmën e qeverisë. Tani ka po kaq shumë që janë në grevë, sa do bjerë gjithë qeveria. Këtu është shqetësimi i Partisë Socialiste që tenton që ta çmontojë nëpërmjet dhunës. Është shqetësimi i Partisë Socialiste. Dhuna ndaj studentëve është dhunë ndaj gjithë shoqërisë. Po nuk po kërkojmë ne që të vim pushtet nga kjo situatë. Ne do vim në pushtet me votë. Ne po themi situata sot ku policia e shtetit prek studentët është e papranueshme. Nuk ndodh në asnjë vend botës, madje nëse doni ju, kanë hyrë në Athinë para 3-4 vitesh, e mbën mend cili do, le ta kthejnë edhe televizionet në arkiv. Një polic ka hyrë në Universitetin e Athinës, i kanë vënë flakën gjithë Athinës, sepse janë disa vende që janë të shenjta. Ambientet universitare nuk mund të hyjë njeri me uniformë, është fyerje për gjithë secilin, është fyerje për çdo njeri në shoqëri. Kemi të njëjtën mendim. Kaq pra, këtu është diskutimi. Dhe ministri i brendshëm e nis nga një njeri që duhet të ishte serioz në aspektin ligjor se është ushtarak, çon policinë e shtetit, akti i parë që bën publik, çon policinë e shtetit aty dhe akti i dytë që bën, ta thot ambasadori i VS, ç'a bën ministri, ndërpret atë aksionin tuaj që është forca e ligjit. Po nuk ka diskutim se Xhafa kishte edhe punë për mbrojtur vllajën, po kishte edhe këtë forcën e ligjit për të marrë partinë. Tani edhe juve ti the për Luciano, po dhe ju jini me Xhafën që të ishte forca ligjit apo s'ishte? Po ç'punë kemi me Xhafën brand. Ose pranoni Xhafën të gjithë siç ishte, ose pranoni Xhafën pjesërisht. Fare më ne nuk pranojmë asnjërin as tjetrën. Më vjen keq që opozita është katandisur që rri në përgjim në dritare të shqupi dhe shikon ku ka protesta që të shkojë dhe t'ju bashkangjitet atyre. Dhe në disa raste është me vërtet për të ardhur keq që më shumë banorë mblidhen Beto
kur vjen autoboti me ujë silite në verë, se sa i ofrohen Partisë Demokratike. Juve po deshin numërojnë studentët, po studentët nuk kanë paralizuar jetën. Ata në thelb janë 130.000. Edhe kjo tregon gjendjen e rëndë. Në këtë aspekt shikoj, në rastin konkret, një parti që aspiron të vi në pushtet, sepse normalisht rotacioni politik do ndodhë, por kur ka një opozit e cila ende nuk ka të sinkronizuar në punën e saj, që t'i binë këto student, cili është ligji? 130.000 nuk ven auditorë. Cili është ligji? Ju si do bëni? Cili është ligji? Ne pushteti zgjedhjen e bëri vendimet e Këshillit të Ministrave, që përgjysmoi tarifën, ju e keni dëgjuar apo jo? Është përgjysmuar tarifa për të gjithë studentët. Ju është dhënë akses studentëve ekselent, studentëve të 9-ës dhe të 10-ës, ju është dhënë e drejta. Pse keni frikë nga ligji i arsimit? Shikoj, nuk kemi frikë për aq kohë sa në ligjin e kemi shtruar në tavolinë dhe kemi kërkuar bashkëbizetim nga të gjithë partnerët dhe të gjithë personat, individët e përfshirë në hartimin e ligjit. Por më thuaj një ligj që opozita ka miratuar gjatë gjithë qeverisjes Partisë Socialiste. Më thuaj një ligj që ka thënë ligjin e reformës në drejtësi, ligjin cilë është e reformës në drejtësi? Ligjin e reformës territoriale? Reformën kushtetuese 3. Cilën ligj ka mbështetur Partia Demokratike? Pas një mos ka mbështetur. Reformën kushtetuese 1, paketën e reformës drejtësi 2, ligjin për dekriminalizimin 3, jo një jetë thash 3 deri tani. Po çfarë votojmë me ligjin e arsimit lart? Ne kemi 3 vite që them që do i vej flakën universiteteve ky ligj, sepse ja merr, i shkatron autonominë, rrit tarifat për universitetet, shkatron universitetet publike, ja ku ndodhe sot, atë që thamë ne, dolën studentët. Ne i kemi bindur, pse kush i ka bindur studentët? Janë bindur. Po pa diskutim, kemi 3 vite ne që themi që kjo situata, po nuk ka diskutim fare, mo pse kanë dalë vetë studentët? Po çdo thotë kjo nuk e pranoj. Si fyen studentët. Po nuk ka diskutim që studentët kanë të drejtën e tyre. Po dhe Ervin Velia ka futur studentët. Edhe Ervin Velia ka futur studentët. Grupi armiqësor brenda Partisë Socialiste. Jo. Këto janë gjërat që krijojnë humor dhe nuk i japin. Kryeministri thotë unë jam protestues. Unë jam një nga protestuesit. Pikërisht, sepse kryeministri dha zgjidhje shumë problemeve. Sot kryeministri lançoi një tjetër nisëm. Të gjithë studentët ekselent kanë drejt të zënë vendet e tyre në administratë. Madje mua si deputet nuk më vjen mirë që disa nga ato individ të cilët kanë dhënë kontribut në Partinë Socialiste, kanë mbështetur mua, do hapin krahun nesër. Pasi aty do afrohen individ, mund tjetë babai i tij, mund tjetë i PD-s, babai i tij mund tjetë aktivist i Partisë Demokratike. Po pse mendoni se do një të përjetësin pushtet, sikur juve do të vi radha për studentët ekselent? Shiko, kryeministri Rama ka shprehur në herë tjera, askush nuk është i përjetshëm në pushtet. Dhe kur thot askush nuk do jetë i përjetshëm. Jepni një definicion çdo ndodh me studentët zoti Xhemal, më tej. Parasysh edhe këtë pjesë. Çdo ndodh me studentët. Unë mendoj që ka ende kërkesa të cilët duhet ripar nga qeveria me qetësi, gjithnjë në përputhje me buxhetin dhe mundësitë reale. Por jam me pjesën që u përmenda edhe më parë, që pjesa e studentëve të cilët kërkojnë që të mos u humbas viti mësimor, të cilët janë dakord me këto ndërmarrje që ka marrë qeveria, qoftë me përgjysmimin e tarifës, qoftë me masa tjera për heqjen nga tarifa të atyre që nuk kanë mundësi ekonomike e financiare. Pra janë një sër masës që shkojnë dhe derivojnë në favor të studentëve, duhet të lejohen që të vazhdojnë normaliteti. Pse jo edhe gjatë zhvillimit të mësimit të ketë ende kërkesa të cilët qeveria t'i marrin në konsiderat. Dhe unë mendoj që këtë gjë po e bën. Jeni përsëri për vazhdimin e një dialogu dhe të masave. Absolutisht. Ervin, çfarë do ndodhë me studentët? Do ta paralizojnë jetën? Që nuk do ndodhë asgjë nga kjo, që për gjithë secilin që na dëgjon, që as nuk do ketë humbje të vitit, as nuk do ketë mungesa, as nuk do të ketë tërheqje, por do të ketë rregje të qeverisë. Këto janë forma të presionit, as nuk do të ketë as policë që vinë vërdall, që vinë vërdall, sepse thash që 6 muaj është maksimumi dhe Rama ndryshimet qeveritare i ka bërë si inform të zbutur për të lënë pushtetin dhe për të marrë sa më shumë njerëz që janë afër familjes të vjedhë çfarë vjedhë tani në fund se po e lë pushtetin. Se po na pyet në Europë, po di zotri vet, je shqetësuar për këta studentët apo çfarë mendon ti vetë? Unë jam baba studenti dhe kam probleme. Ha pra kaq. Ja, urdhro
Ja urdhëroj, një njeri që është baba studenti e ka shqetësim. Të gjithë qytetarët në këtë vend e kanë shqetësim kërkesat e studentëve. Po pse nga qefi rrin studentët aty me 10 orë në rrugë dhe në të ftohtë dhe në shi. Po cili u tha që është se rrin në zyra, pra Rama rrin në zyra, Rama vjen dele keq që po bën monolog, sepse po krijon alibin sikur unë dhe Partia Socialiste po thotë që nuk është e drejtë. Ju dhe mund ta kesh me Rama, po Rama lëvizet në qeveri i dashur, i bëri për efekt ashtu siç e bëri edhe në 2017-ën, që drejtuesit më të lartë politik të qarqeve i çoi në zonë, fitoi zgjedhjet edhe erdhi formoi qeverinë. Të njëjtën gjë po bën tani. Ne kemi ballafaqimin ndeshje në qeshor. Prisni, erdhi 30 qeshori. Dilni alternativat tuaja. Lerni këto grupet armiqësore, iku Ridvani e iku tjetri. Mblidhuni, nxirrni alternativ qytetarëve, nxirrni alternativ studentëve, nxirrni alternativ punëtorëve, minatorëve, kujtdo që të bëheni të besueshëm. Se erdhën zgjedhjet, do fillojë ndeshja tjetër prap. Do thoni nuk hym në zgjedhje. Do futeni në zgjedhje në momentet e fundit. U adha të gjithë kabinetin qeveritar, u adha dhe ministrin e brendshëm, u adha dhe ministrin e drejtësisë, edhe ministrin e arsimit, edhe zëvendës kryeministrin, dhe i humbët zgjedhjet. Ku ishit? Kush u avodhi? Ministri i brendshëm që kishit juve? Tani i ka vënë teknicien. Po i bëm këto do na votosh. Nuk ka vënë asnjë politikan. Se aty e shoh që nuk përfaqëson njëri. Po i bëm këto do na votosh apo jo? E kam zgjedhur partinë time. Nuk po them do marr vend punës, po them do na votosh. Unë nuk kam që them të nderuar deputet. Mendoj se i tham ato që duhet për publikun, janë të qartë. Juve qëndroni në qëndrimet tuaja, bëni më të mirë për studentët, opozita atë punë ka. Normal. Puna jonë është ajo. Puna opozitës është fjala, dhe ndaj Ervinit i lash më shumë të flasë. Qartë, në rregull. Ju falenderoj që kisha në studio, sepse dua që të më vini përsëri. Jini miq të çmuar. Nuk kam që them tjetër. Të falenderoj zoti Ervin, të falenderoj zoti Xhemal se të peshon fjala dhe ke vite që merresh me ne gazetarët. Të nderuar të shikues, kam panelin e dytë, është panel më interesant. Ju faleminderit për vëmendjen, publicitet. Të nderuar televizionistë, do kthehem në panelin e dytë. Kam Aurela Agalliu, psikologe gjykate, kam thënë unë, i kam ngul për këtë. Po kjo është dhe një psikologe televizorëve. Psikologe televizorëve sepse merret edhe me zemër të hapur edhe me zemër të mbyllur për të zgjidhur hallet e njerëzve. Mirë se merret në studio. Mirë se ju gjej, kënaqësi. Kam në studio avokatin e nderuar Bardhi Duraku. Bardhi, mirë se merret në studio. Mirë se ju gjej. Kemi shpresë tek ty dhe Aurela se do na zbardhin ndonjë gjë nga këto që ndodhin, nga këto do të pyes në fillim ty Bardhi si avokat. Është ligjore përgjimi ose kjo kamerat e fshehta ose këto format që po përdorim edhe në media edhe ajo? Tash ligjore eksaktësisht nuk mund ta quajmë, sepse ka raste që mund të përdoren dhe mund t'i pranojë gjykata për prova në vazhdim dhe në dhënien vendimi. Ose atëherë kur është dhënë autorizimi që të kryejë. Shikon ndonjë gjë jo ligjore te kjo e gjyqtarit dhe psikologjisë së firmës? Absolutisht jo. Atë është përkundërzi duhet të përgëzuar stafi që ka kryer një punë. Ajo qytetarja, sepse këtu nuk është marrë media për të vërtetë. Qytetarja ka quar te media. Edhe stafi, sepse po të ishte ndonjë media tjetër, ndoshta edhe media ka vepruar drejt që ngjarja ka ndodhur në verë, e la sa të mbarojë vendim gjyqësor, sa të jepë vendimi, sa të vinte vajza ato në frat, pastaj e publikoj. Është e drejtë? Duhej kompletuar e gjithë panorama për të dhënë një version me të gjithë këtë skenë. Patjetër. Kemi një skenar që sepse do prishej e gjithë rruga që do të bëhen. Në qoftë se ne nuk do kishim një vendim të dhënë, dhe do kishim shkakun e sjell tek pasoja, do të thotë që ne atëherë kot që kemi bërë investigimin. Ata do më thënë. Qartë. Nderuar psikologe, sipas teje, ka gabim në këtë lloj përgjimi, ka ashtu apo është një përgjim shumë ligjor, shumë i pastër dhe që duhet denoncuar? Tani, përsa i përket anës ligjore, foli avokati, po unë do ta jap edhe mendimin tim, sepse gjithmonë këto video cilat bëhen jo në djeninë e dyja palëve, që quhen kamera të fshehta, deri diku merren si prova, por jo të plota, derisa gjykata ha diskutim. Po, ha diskutim, sepse duke qenë se ti nuk je në djeni të asaj video që të është bërë të asaj kamerë, sigurisht që personi që e bën videon, natyrisht që edhe shtire dhe mund kamuflohet. Por, është një nga ato prova cila dëshmojnë vërtetësinë e ekzistencës së një fakti caktuar. Pra, një fakt që korrupsioni ekziston, një fakt që jo vetëm në institucionet e drejtësisë,
por në çdo administrat Bën një dallim midis videos të zotit Gjulli Pango, kemi një video të zotit Meta, kemi dhe disa video të gjyqtarëve dhe të prokurorëve të cilët marrin lek. Dëgjo, Bedo, unë e thash videot vinë si fakte për të dëshmuar që ekziston fenomeni. Po ti the një gjë shumë të re dhe shumë Jo, kjo nuk është e re. veçantë. Kjo është e vjetër, është e vjetër, kush merret me ligjet e mirë shumë është mirë. vështirë të bëhet video. Patjetër, ne kemi parë, unë personalisht kam parë shumë raste, të cilat gjatë kohës që individët shkojnë dhe kërkojnë divorcin, ndarje, domethënë partnerësh, i gjen aty partnerët reciprok, secili me nga një video përkatëse ku do të faktoj se si është situata reale. Në fakt, këto video, këto ngjarje provokohen. Kjo është e vërteta. Unë do t'jap opinionin tim dhe nuk e fsheh këtë opinion. Pastaj se çfarë qëndrimi mbaj unë në lidhje me këtë skandal shumë të madh, kjo është tjetër gjë. Por që kush merret me drejtësi dhe kush është pjesë e drejtësisë dhe këtyre institucioneve, padyshim që e di dhe e vërteton këtë gjë që këto janë të manipuluara pjesërisht. Por që fenomeni ekziston. Pastaj, ka një gjë shumë madhe. Okej, është një rast publik dhe mua më vjen mirë që është bërë evident që publiku e njeh këtë problem dhe që realisht duhet marrë dhe duhet përcaktuar një dënim reciprok dhe përkatës për të dy, dhe për gjyqtarin dhe për psikologën. Të dy janë burg, edhe sot gjykata e kalën. Patjetër. Por mos harrojmë Bedo që si Elona ka edhe shumë persona të tjerë dhe figura të tjera që vazhdojnë dhe janë pjesë e institucioneve dhe kanë marrëdhënie korruptive në funksion të ligjit. Kjo është gjithë gjykatës Fierit. Kështu që të mos bëjmë moralistin, por të mundohemi që të përmirësojmë gjërat. Për rëndësimin e videos edhe të hetimit, investigimit që ka bërë emisioni Stop në këtë rast, ata shërben normalisht për të vazhduar si indicie nga organi akuzës për të shkuar deri tek gjënia e gjykuar dhe vendimi i dhënë. Që të janë shumë të rëndësishme për të parë nëse gjyqtari Landi në këtë rast, i vetë quajturi Landi, i rastit të Fierit, ka gjykuar mbi të dhënat që janë të incizuar në video, domethënë indikuar nga kërkesa për aferën korruptive dhe seksuale. Kështu kemi edhe dhënien e parave që është tashmë. Po pra, që do të thotë, që do të thotë, është indicie plot veprimet histerike të një gjyqtari, unë nuk po e quaj veprimet të. Është indicie për të çuar tek e vërteta. Nëse ky gjyqtar ka gjykuar drejt apo ky gjyqtar ka gjykuar nga këto rrethana. Po, kjo është një qëndrim i dur, është indicie, patjetër. Kemi një rast më para nuk më mundi me bërë emisioni, po themi të një emisioni investigativ për një gjirokastër. Që një vajzë, vetëm s'kishte gjyq me atë gjyqtarin, e provokon, gati i shtrihet, edhe unë e kushdo që jemi mund të bien prej këtyre videove. Si duhet veprojmë? Je psikologe, duam ndihmë. Patjetër, nuk mund të më thuar që mund të bie shpreh një video të tillë, nuk mund të më thuar që mund të bie shpreh e një gacmimi, pikërisht. Nuk mund të më thuash këtë gjë, sepse unë personalisht në këto marrëdhënie që janë të rregulluara dhe profesionale, kurse si nuk do ta pranoja dot. Se çfarë bëhet? Patjetër po, kur je i veshur në rolin dhe në funksionin e një individi përkatës, për mua meriton të drejtën e votës të gjykohesh dhe në mënyrën më të keqe të mundshme. Rasti i gjyrokastrës që është me kryetarin e gjykatës, guximtarin e famshëm, që i njohim gjithë si rast, dhe akoma më e keqe është që me sa dëgjova të shikoj të fundit është pushuar dhe hetimi. Që do të thotë edhe ai ishte detyrë? Që do të thotë pa u kryer edhe ekspertizat e duhura të zërit, se ishte vetëm audio, jo video, pa u thirrur asnjëherë personi që dërgoi gjithë këtë proces investigativ. Dhe përfunduam tek mes kolegë, shajt pa mbyllim dhe po kemi dhe rastin e sistemi. Po, shqyja e Beratit e kishte me SMS, më keq akoma. Se, ore çka këta gjyqtarë që me SMS, me audio, me video. Problemi në Shqipëri, në vendin tonë, në sistemin e drejtësisë nuk është as guximtari, as këta guximtarët të tjerë, Landit, famshmi, Alona, kolegja tjetër, por është sistemi i ndodhur në këtë lloj niveli. I avokat vetëm gjyq e konstaton. Përse nuk e keni ngritur zero? Po nuk janë raste këto që mund t'i përmende Bardhi, Aurela, tjerë. Varet kur ndodh, kujt i ndodh dhe përballë kujt është dhe si është. Tash rasti në fjalë është se ka sjell pasoja për personin që është detyruar të bëjë këtë lloj veprimi.
Por nuk është fenomeni, është ekzistenca në masë. Që do të thotë, këtu është në masën e valimit. Këtu nuk ndodhë në rastin sporadik në firë. Kemi raste të shumë të tjera që me mënyrat të ndryshme janë mbyllur edhe brenda e famshme e KLD-ja me to inspektimet e saj, ka shku ka bërë një kontrol të tipit të kalojmë protokollin dhe me këtë rast, dhe vazhdojnë akoma detyrën. Tashi, këtu është problemi i sistemit, nuk është problemi i individit. Problemi i sistemit dhe i kulturës. Dhe normalisht konteksti jonë social dhe kulturor, deri në këto momente, në këto lloj zhvillimi ku është, ka krijuar hapësira, por edhe mundësia e qytetarit dhe individit, sepse individi këtu nuk është i zhveshur nga problematika. Kështu që ne jemi një popull që priremi të korruptojmë të tjerët për të marrë universitetin, se nuk marrim dot një notë kaluse, për të shkuar në drejtësi dhe për të korruptuar gjyqtarin dhe për të fituar atë çështje e cila nuk na takon të fitojmë. Problemin më të madh e kemi divorcet, Bejdo. Dhe këtu nis problemi. Hajde këtu jemi, hajde diskutojmë. Po pikërisht për të kemi ardhur momentin që ti shkon në dyert e gjykatave, ti shikon një luftë të madhe dhe të tmerrshme midis qenies njerëzore. Që janë këta gjyqtarë që të gjitha gratë e divorcuara i kanë bërë prej. Sepse nuk ka të bëj kjo me gratë e divorcuara, jo, sepse në gjykat nuk shkon vetëm një grua e divorcuar, varet se çfarë çështje do të marrësh ti, i referosh një çështje penale apo një çështje civile. Nuk ka lidhje kjo. Kjo ka lidhje me ekzistencën e fenomenit. Normalisht ka një tendencë shumë të lartë të gjyqtarëve dhe fakti që ne na pasojmë video her pas here, na bën të mundur që ne të kuptojmë që këta gjyqtarë, përveç se sigurisht që është çështje kulture kjo, të kërkuarit favoreve seksuale dhe është shumë e turpshme, mundohet që të shfrytëzojnë edhe në anën e korrupsionit, aferës korrupsionit. Jo, ai lekët do t'i marrë tamam fiks. Jo, ai lekët i do, po do edhe favore seksuale. Të do dhe si trup, dhe ky është merri më i vërtetë dhe shqyr që ekziston pushteti i katërt që është media, që këto raste po bëhen faktore, po i shikojmë gjithë, dhe që njerëzit po marrin guximin dhe qytetarët po marrin guximin të rrëfejnë. Mendon ti se nuk kanë ekzistuar këto shumë vite më parë? Nuk kanë ekzistuar. Po, më fal, ne gjejmë pedagog në universitete që kërkojnë seks studentëve. Jo, unë e di që në një fakultet, nuk po them infermeria, mjekësia kështu, u merret edhe lek, edhe favore seksuale, edhe për provimin, edhe për drejtën e Jo vetëm, nuk mbetet për të përmendur këto vetëm infermeria. Është e vrarë frika për të rrethet e kanë problemin më të madh. Se ne viçi gjetëm atë në fier. Ka qenë e vrarë. Sot falmedias nuk është më e vrarë. Bardhi, është e vrarë. Roli medias është ky ç'dosh kryesor, dhe shqyr që ekziston. Jemi gati të shesim trupin, të shesim lopën për t'ia dhënë gjyqtarit lekët. Frika është e vrarë, por problemi është se nuk besojnë tek pjesa e saj nëse marrin dënimin e merituar, në qoftë se këta rrofejnë, investigojnë apo hetojnë bashkëpunim me një emision apo me një institucion, rasti konkret organi i akuzës. Sepse ne po flasim me rastin e Gjirekastrës. Dhe normalisht një çështje aq sensative e pushuar në heshtje flet shumë. Që të thotë? Jo, këta thonë që po kalove 3 ditë, zhurmën e shtypit, zhurmën e media, ditën e 4. Po pra, që do të thotë, frika është vrarë, po bashkë me frikën është vrarë edhe besimi për zgjidhur problemin dhe për të dërguar të drejtën tek vendi. Po si shpjegohet që ne për rastin Pango për 4 minuta, për një karfic, të cilën e provokoi, ajo i vajti në format nga më të ndryshmet, neve reaguam dhe e kryqëzuam dhe varrosëm Pangon. Rasti Pango kishte edhe specifik të veçantë, sepse në radhë parë rasti Pango flitej por provokime te masës lejuar, që do të thotë. Po ishte në shtëpinë e tij, vajti në shtëpi e femra, duhet vej. Se tani, kur më vjen në shtëpi, kur më troket në derë, në djanë vaftë. Është më e koklavitë dhe më e komplikuar, sepse aty kishin bërën shumë brylan mes, ishte lojë më e thellë se sa rasti që po flasim në sistemin e drejtësisë. Rasti Pango ishte në nivel ministror, shumë kush donte që ta godiste, etj. Nuk mund ta diskutojmë dhe ta marrim në diskutim në të rast. Aurel, në gjykatën e Tiranës, se nëse në fier janë 5 gjyqtarë, 2 psikologë dhe pas do të kanë këto raste, në gjykatën e Tiranës janë 100 gjyqtarë, 100 psikologë, 100 ekspertë, 100 kështu. Ekziston ky fenomen? Tani, sikur se unë e thash, jo për të mbrojtë Elonën, sepse personalisht nuk e njoh,
dhe sigurisht nuk dua t'i dalë në mbrojtje një fenomeni të tillë, për mua shumë i turpshëm, roli i psikologut është themelor dhe deciziv në proceset gjyqësore dhe sidomos në divorce dhe më gjerë, dhe psikologu është aty për interesin më të lartë të fëmijëve. Në një rast të tillë, në një skandal kaq të madh, ku psikologja shet moralin e vet, ku shet profesionin e vet dhe figurën e vet, për të dëmtuar një fëmijë, pikërisht kjo është çështja, sepse ti dëmton në thelb jetën e atij fëmije. Dhe ti po ndërmjetëson, po hyn këtu në këtë proces për të marrë dhe për të pasur përfitime personale, gjë që nuk i lejohet kursesi një profesioni kaq human sa ç'është qenë psikolog. Normalisht mua më bën të kuptoj dhe kam parë dhe ju keni parë shumë dhe jeni koshient për këtë gjë, që ky fenomen është shumë masiv. Është masiv. Pavarësisht se ne si shoqëri ti Bejdo kemi dëshirën të jemi moralistë të mdenj, shesi moral. Por në fakt të gjithë jemi aktor fajtor në këtë fenomen, jemi aktor faktor edhe në këtë ndodhi që kemi parë ditët e sotme. Qa ka menduar kjo femër që mori kamerën dhe nuk donë... Padyshim, ore, kishte arritur kulmin situata, normalisht nuk mori do zgjidhje. Patjetër që po, patjetër që bën çdo sakrificë. Por konteksti shqiptar dhe drejtësia shqiptare të detyron që ti të shkosh deri në marrëdhënie të tilla, ku të shkosh bësh një video, të filmosh, sepse frika për të denoncuar në institucionet e drejtësisë është më e madhe se sa frika të dalësh në media dhe ta bësh publike, ku ty të gjykon një opinion më i gjerë, se sa vetëm 3 persona të cilët mund ta mbyllin atë rast pa bërë media. Që ai thot bile e ndyrë ca plaka tani që kisha 2 muaj kërkesë vazhdimi, thot Bardhi Rama, andej këtej. Përse nuk kanë besim njerëzit ta denoncojnë tek kryeministri, te ministri i drejtësisë, tek prokurori? Sepse populli është lodhur dhe këto denoncime kanë qenë thjesht një dështim i gjithë atyre që kanë dashur të referojnë një rast caktuar. Kështu që në këtë lloj problemi, në momentin që ne humbasim besimin si individ, sigurisht që zgjedhja dytësore do të jetë ajo e referimit në një vend tjetër. Dhe nuk ka referim më të mirë se sa dalësh media dhe tregosh gjithë vërtetën e cila vlerësohet nga një opinion më i gjerë. Bardhi do ta fjalën mas publicitetit, publiciteti rikthehemi. Rikthehemi, zoti avokat, çfarë dënime zakonisht praktikohen në raste të tilla? Ose cili neni kodit penal e kap gjyqtarin, e kap atë që bën një shkelje të kombinuar korrupsion? Në këtë rast, në rasti konkret të Fierit, kemi të bëjmë me 2 shkelje që në bërë është korrupsion pasiv i persona që ushtojnë funksione publike dhe ndikimi pa ligjshëm ndaj persona që ushtojnë funksionet publike. Që të thotë minimalisht, po t'i bashkosh të 2 nenet, është mbi 2 vjet e lartë. Se s'po t'i ndaj, njëri është... Që korrupsioni 3, po, absolutisht, është nga 2 deri në 8 vjetë. Ose me gjop nga 500.000 lekë deri në 3.000.000 lekë, por ideja është të shkojmë direkt tek pjesë, sepse ne gjatë rrugës na humbin provat, faktet, videot, na humb dhe... Je shumë skeptik, avokat. Jo, unë bashko... Ti thua që prapë edhe ky landin mund ta kemi gjyqtar nesër. Shiftë. Na ka ndodhur shembuj të tjerë, pastaj ne referovi shembuj praktikës që na ka ndodhur. Se ne shkojmë deri në gjysmë rrugës, qytetari ofron ndihmë goxha të madhe për ta kapur personin në flagrancë me shkelje dhe për ta plasur brenda aty ku ka vendin, dhe ne rrugës e humbim objektivin. Po pse të mos themi këtë gjë tjetër në avokat, që ai gjyqtar që gjykon këtë gjyqtar e ka bërë vetëm me 100 herë dhe i vjen keq për këtë që zani. Këtu desha të them, sepse fenomeni është treguesi zakonit. Këtu është zakon. Këtu nuk mund të mos e përmendim këtë pjesën se lakmia e këtyre që mbajnë këta baraktarët e sistemit gjyqësor, se e kanë baraktarizuar në konceptin e kanonor. Sepse kur futesh në një zyrë, ke një gjyqtar dhe një prokuror që ju duket pronë e tyre në rastin e një niveli, flas gjithmonë të një niveli të tipit në fjalë, të cilët kanë ardhur si kanë ardhur në kacavjerrë e sipër, dhe tash ndodhemi edhe në rastin që është detyruar qytetari të përballet me ta dhe ti shjerë dhe maskën para publikut, por urojmë që njëkohësisht edhe të zbatohen nenet një për një, si zbatohen në rast të një personi pa funksione publike, të zbatohen dhe për personin që është në funksion dhe ka shërbyer, dhe madje më e keqja akoma që tashim me sa
do të marrim parasysh sa viktima kanë qenë deri në këtë pikë dhe sa do jenë. Si vesh viktima? Në raste Se kam vetë të paverikueshme. Po, nëse nuk duhet ta denoncojmë para pikërisht nuk sensibilizohen njerëzit në Shqipëri. Jo, ne dalin student në protest, nuk bashkohemi. Denoncon një viktim, se kjo është viktim, se po të ishte në gjitha shtetet e botës sa e grua merren në mbrojtje. Absolutisht, dhe përkundrazi duhet të jetë një indicje për mbrojtje. Po, pra. Sepse nuk mund ta lësh. Fakti që e referoi ishte mundësia e jetesës së saj jashtë. Fakti që ajo jeton të jashtë, gjeti guximin, eksakt. Ajo bëri nga jashtë. Dhe për këtë arsye mori guximin që të bëjë një video publike. Po sa qytetarë shqiptar kemi ne që gjenden dhe jetojnë në Shqipëri dhe kanë pafundësisht raste për denoncuar dhe nuk i denoncojnë. Frika dhe stepja është shumë e madhe, sepse Shqipëria funksionon bazë klaneve. Dhe momentin që ti funksionon bazë klaneve dhe Shqipëria udhëhiqet nga banda të mëdhaja, sigurisht që frika do të ekzistojë, sepse ti nuk merresh mbrojtje nga ligji. Ndërsa ligji favorizon bandat. Patjetër që po, unë kam thënë publikisht, bedo jo vetëm këtë televizion, por edhe në shumë televizione të tjera, është e frikshme. Ne jemi të pasigurt. Jemi totalisht pasigurt. Dhe frika ime është çfarë do bëhet disa vite më vonë, sepse gjithçka nis nga politika. Ne nuk kemi një politik bazë, ne jemi në një kaos shumë madh politik dhe nuk mund të presim ne që institucionet tjera që janë edhe në varësi politikës dhe që politika ndihmon në hartimin e ligjeve dhe rregullave përkatëse për rregullimin e këtyre institucioneve dhe marrëdhëniet që institucionet kanë me qytetarin, unë nuk pres që qytetari të jetë i lirë, i pavarur dhe të jetojë në mirëqenie të plotë. Unë e shikoj që e ardhmja e Shqipërisë në këtë situatë, nëse do të vazhdojmë kështu me këtë kaos politik, është vërtet shumë e frikshme. Prandaj ke edhe numër të lartë të individëve të cilët largohen nga Shqipëria. Se këtu s'ke siguri, nuk ke siguri arsimore, nuk ke siguri jetësore mbi të gjitha, nuk ke siguri ekonomike, nuk ke asnjë gjë. Kur ty të përdonon ai njeriu i drejtësisë, njeriu që do të japë vendimin gjyqësor, është e frikshme. Individi është i përdonuar nga qytetari. Të merr edhe lekët dhe në fund je prapë në zvarritje. Dhe problemi më i madh është se këtu përveç se të fusin, të korruptojnë, të fusin dhe deri tek nderi, siç është rasti konkret, dhe në përfundim tash duhet durosh edhe gjykimin që bëjnë. Po vendimin e atij gjyqtarit do ta marrësh të vetë. Dhe opinioni publik tash që do veprojë normalisht duke u marrë edhe me viktimën më shumë. Se do thënë, është edhe pjesa e etiketimit. Si doli ajo, po si kështu, si ashtu. Nuk merren me problemin se... Sa nuk kemi gati as opinionin që... është i dyzuar opinioni. Ti nuk e gjen asnjëherë opinionin të njëjtë edhe një masë kompakte. Fakti që operojnë kaq sigurt, ata është edhe garancia që ju krijon opinioni i qytetarëve tonë. Justifikimin që bën absolutisht duhen para hapësirat e ligjit, sepse edhe qytetari i cili shkon edhe korrupton personin që është në funksion, sigurisht edhe ai duhet të dënohet. Absolutisht jo. Kemi nisur nga një sistem i tillë ku kemi thënë që korrupsioni ekziston në shëndetësi. Dhe kjo ka qenë domethënë pjesa më e madhe që gjithë qytetarët besoj që dhe ju bini dakord, ka qenë diskutimi dhe vazhdon të jetë më i madh. Kur ty të bje një hall shëndetësor, ti shkon edhe thua nuk më ndihmoi ai doktor sepse kërkon të lek, nuk më ndihmoi roja ke porte sepse kërkon të lek. Në fakt, në thelb, përveç se sistemi ekziston që është i tillë dhe të sjell rrotull rreth korrupsionit është dhe individi që shkon pas. Nëse individi nuk e pranon dhe ndryshimi fillon nga individi, pastaj bëhet në sistem, unë mendoj që problemi është dhe individi, sepse korrupsion nuk quhet vetëm ai që merr lekun. Edhe ai që jep. Jo, ai që jep, jo po. Kështu që nuk mund të pranojmë dot këtë të vërtet hidhur që ka prekur gjithë kontekstin shqiptar. Ti nuk afrohesh dot deri në gjykatës. Atëherë ti bëu shembull që gjithë të tjerët të ndjekin ty. Po si ta bëjnë? Ma po ja pra si bëhemi shembull duke u ndërgjegjësuar gjithë secili për ne. Sepse ke të drejtë në gjykatë shqiptare, Bardhi Masjaro, ke të drejtë në gjykatë shqiptare, po sfagove nuk fiton. Edhe kur ke drejtë. Në pozicionin e marrëdhënies që kam çdo ditë me hallet dhe problemet që hasin në dyert e gjykatave dhe të prokurorisë, është më shumë se sa e frikshme gjendja në cilën është gjetur edhe nga sistemi që po kalojnë në proces vettingu e tjerë, dhe po të marrim edhe deri më tani me sa kam pa disa kryetar gjykatash, asnjë nga këta s'ka shpëtuar. Jo, asnjë kryetar gjykate. Që flasim specifikisht kryetari i gjykatës, që është kryesori për atë rreth, edhe i gjykatës Shkodrës, edhe ajo e Korçës, bile ajo e Korçës e grua. Më i pastri. Edhe ajo Vlorës ishte grua. Pse kur e kryetar gjykate do të thotë presupozohet pastaj. Dhe që do të thotë, Landi është fenomen i bërë zakon rrugës.
Si landra kemi në çdo gjykatë. Absolutisht, landi, guximi, guximtari që janë këto. Shoqëriu. Këta kanë ardhur nga një sistem cilit edhe politika post-diktaturës ua ka borgjë. Qa këta lloj njerëz që s'kan frikë nga ligji, që s'kan frikë nga gjë, që kanë suport politik, se këta janë njerëz me suport politik, landi me suport politik. Unë kam një rast shumë të hidhur me landin, për arsye sepse landin u organizoi një operacion i madh në Berat, i regjistruan dhe numrat e legëve, atë numrin e serisë legëve, dhe një prokuror ja hoqi landin nga zyrtari dhe u bë me landin. Këtu është e çuditshme. Obedo, nuk është problemi i landit, edhe herë. Këtu kemi sa janë 700 e sa që flasim gjyqtarë dhe prokurorë. Dhe në këtë rast ka dhe shumë të pastër, shumë të shëndetshëm, por në qoftë se gjysma e mollës është e kalbur, automatikisht dhe pjesa tjetër do të ketë hijen e gjysmës tjetër. Jo, unë kam punuar 13 vjet në dyrë të gjykatës si gazetar. Unë nuk besoj se nuk ka asnjë gjyqtar të pastër. Këtë s'mund ta them. Sepse nuk do isha i sinqert, sepse kam asur. Ka të paaft, ka të korruptuar, ka të nivelit pa moral, etik, rastit në fjalë, por ka dhe nga ata që... Unë them që gjyqtar nuk marrin lek vetëm atëherë kur i marrin politikan në telefon. A i vdes e mbargati telefonit ta marrin politikan për të mbërdhënë një gjyq. Është realiteti shqiptar, nga aty ku nis gjyqi nga pala mbrojtje dhe deri në përfundimin e çështjes. Nuk ka gjyqtar që nuk merr lek. Jo vetëm gjyqtar, po dhe avokat pafund. Edhe avokat pafund. Që bëjmë me palën tjetër. Ti e merr, jo më fal, po pse nuk quhet korrupsion ky unë të marr për të fituar gjyqin personal, gjyqin tim dhe ti bësh palë me persona tjerë për arsye ekonomike? Po që aty fillon, po janë fakte. Aurela ka problem në këtë pjesë, sepse ndahen. Avokati është në funksion privat, në licencë dhe në biznesin e tij privat. Që do të thotë, ai mund të ketë çdo lloj. Po shërben një funksioni dhe ti. Një sekund. Po pra, unë gjithsesi nuk jam në zyrat që jam i detyruar dhe i përcaktuar është fenomen që ekziston dhe ne e shohim për ditë. Avokat që vinë për mbrojtje dhe të dalin pastaj në palë kundër. Absolutisht. Po ne kemi kryuar vetë, që që në këti avokati që merë para pa frikë, jep gjyqtarit pa frikë, dhe është avokati me mishë. Ne nuk pranojmë Bardhi, që është avokati, që shleton individit. A e pa më rastin konkret. Po s'mund të thëmë që Elona në këtë rast që ishte në Fiera, nuk e di ku ishte, përfajson atë unionin e psikologëve që ishte ajo. Po, pa tjetër. Po jo, nuk mund të thëmë është individi. Kush ishte personi ndërmjetësues? Gjyqtari është sistem. Psikologu, po në këtë rast ka ndodhur dhe kemi parë mjaftueshëm që kanë qenë dhe avokat. Ideja është që sepse nuk mund t'ia kërkoj dot qytetarit vet as prokurori as gjyqtari lekët. Ky ishte një rast flagrant që ndoshta kishte një tërheqje edhe emocionale, por edhe sigurisht që interesa personal të vet gjyqtarit me individin, por në shumicën e rasteve ti ke parë të ndërmjetësuara. Dhe ne kemi parë të ndërmjetësuara. Problemi i korrupsionit nuk është tek ndërmjetësimi as i psikologut, as i avokatit. Është tek orientimi i procesit nga personi që gjykon, trupa gjykuese etj etj, cilët si të në atë lloj forme, në atë lloj mënyre që personi që ka nevojë të ta gjejë atë me se s'bën. E detyron të shkojë në ato po nuk është e prerë me cikë, kjo ne thamë që në këtë pjesë janë të përfshirë që të dyja palët. Para Aurel, dhe avokati e di më mirë se kushdo. Avokatët e din patjetër më mirë se kushdo, sepse janë brendësinë situatave. Po edhe ty të ftoj ti brendësi. Ideja është që ne po flasim edhe në rastin e Firit që ishte në brendësi një kolege nderuar. Nuk është, jo, s'është skandali më i madh, ka dhe skandale më të mëdha. Sepse kjo nuk është skandali më i madh. Por psikologët është skandali më i madh. Më thuaj një rast tjetër të një psikologu që ka dalë i filmuar dhe është bërë pjesë e një skandali të tillë. Është skandal pra sepse përfaqëson figurën e gjithë profesionistëve. Dhe deri në këtë moment ky është një nga rastet që do të mbetet gjatë një histori për psikologët. Pastaj për avokatët si shpjegohet që i kanë dalë edhe psikologët. Një proces kush është pjesë viktim? Psikologja në këtë rast. Po flasim për individin. Jo, psikologja nuk është pjesë janë me ndërgjegje. Psikologu ka qenë në psikologët e bëjnë ndërgjegje. Ajo është orientuar të zbatojë çfarë i thotë. Tash unë them është pjesë e viktimës. Jo, nuk është orientuar, do pa e bën.
nuk është e orientuar. Sepse në qoftë se ti thua kështu, atëherë i bie që ne gjithë psikologët që gjejmë në gjykatë e Tiranës nuk kanë psikologë preferenciale gjyqtarë? Si, patjetër, po shumë mirë që që është ndole me këtu, dhivshmja, sepse se ky ishte një gjyqtar orientimi i në parë që ti Tiranë duhet e ka bëje. caktuar psikologën e tij, e ka caktuar ekspertën e tij, Ka një problem themelor në këtë pjesë, për cilën dhe së fundmi se tashmë është krijuar dhe urdhri i psikologut, sepse kjo problematik mendoj unë, flas për pjesën e psikologëve, se ndoshta nuk mund t'i kaloj kompetencat e mia të flas për avokatët e për mëngjer, flas vetëm realitetin dhe çfarë shoh, por në anën e psikologjisë, sepse për këtë arsye jam këtu edhe si zë që ta përfaqësoj, ne kemi trashëguar një problem ka e kaluara, sepse nuk kemi qenë një profesion i rregulluar dhe i përfaqësuar në Shqipëri. Dhe si e tillë, nëpër dyert e gjykatës ke parë që janë futur edhe individ dhe profesionistë cilët nuk mbajtin rolin e psikologut, por që vinë me një deg të mbaruar në filozofi, kemi parë edhe gjuhë letërsia aty mësuese që vinë dhe përfaqësojnë psikologun, ndërkohë që nuk është psikolog ai që vjen me këtë lloj fushë, që s'ka lidhje fare me psikologjinë dhe vjen mban një qëndrim si një psikolog. Që nga ky moment nisën problemet. Tani ku jemi? Sot jemi në rregullimin e këtij profesioni që quhet urdhri i psikologut. Tashmë është krijuar një lloj sistemi filtrues i quajtur, që po bën të mundur që të filtrohen psikologët në bazë të një eksperiencë përkatëse. Kjo mbetet edhe për të gjykuar pastaj se sa vlen që të gjykohen dhe të paragjykohen psikologët që kanë apo nuk kanë eksperiencë, se ke edhe nga ata që nuk kanë eksperiencë por që janë shumë të aftë. Profesionin e psikologut, në momentin që është një profesion human, një moment të lutem, mos më bëj që të dal nga vija ime e logjikës, se më të orienton kështu. Normalisht momentin që psikologu ka një profesion human, ka një qëllim të caktuar dhe funksional, ai person duhet të jetë i bindur përpara se të hyjë këtij profesioni mbi rolin dhe funksionin që ka. Domethënë, o e bën o nuk e bën, nuk mund të bësh dot palë në një aferë të tillë. Dhe ky është një problem shumë i madh. Dhe unë jam pikërisht sot në mendimin që ka psikologë të rinj që kanë pasionin për ta bërë punën dhe që janë të devotshëm për këtë punë. Nëse puna jote nuk lidhet me pasionin, atëherë ne do të gjejmë raste si këto të ditës së sotme, në të cilat ti kthen në një gjë shumë të rëndësishme lekët dhe humbet dinjitetin tënd personal dhe profesional. Dhe unë kursesi nuk do doja fare, po absolutisht që këto raste të përsëriteshin. Dhe tashmë me urdhrin e psikologut, ne të gjithë psikologët, gjithë profesionistët, mendojmë që ky të jetë një ogur i mirë për filtrimin e psikologëve dhe të bëhet i mundur, do ta quaja unë një organizim i mirë i gjithë psikologëve në cilësi të ofrimit të këtij shërbimi. Pra të bashkëpunojnë të gjithë në mënyrë që të ofrohet më e mira, sepse psikologu ka pas relativisht sfida shumë të vështira, duke qenë se është një nga profesionet në cilat jo plotësisht pranohet dhe është mundësia, duke ju referuar edhe kontekstit kulturor që shqiptarët nuk shkojnë shpesh në psikolog, tashmë ne po thyejmë disa tabu dhe disa sfida shumë të rëndësishme, që mendojmë që një pjesë shumë e madhe e kësaj ka kaluar. Hajde të bashkëpunojmë gjithë dhe ta rregullojmë këtë profesion dhe të bëhemi një pjesë shumë e mirë bashkëpunuese për të shërbyer jo vetëm vendit, por edhe qëllimit për cilin ne e kemi marrë këtë nismë. Bardhi, ka shërim kjo punë? Ose ky vetingu që po bëjnë, ose heqja këtyre gjyqtarëve, do ta riparoj apo do... Pjesa që po bëjnë, pjesa më e mirë që po bëjnë komisionet e vetingut, që është KPK-ja dhe KPA-ja, është se po nxjerrin në fakt në pa, edhe pse me një kohë jo të ngadalt, po nxjerrin në pa këtë që po flasim ne, pjesën që është e kalbizuar që nga themelet, dhe përmes 3 kritereve që kanë vendosur ata, kanë rënë në rrjetin e tyre, do vazhdojnë të bien, gjithë ata që me të pamerituar gjenden aty ku janë. Beson të vetingut? Unë në gjendjen që po kalon pjesa e vetingut, besoj që do të nxjerrë diçka të mirë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Kjo është ata që po largohen, si gjerisht janë kalbëzimi dhe kanceri gjykatave. Paktën po të marrim një pjesë të atyre që janë larguar, se nuk është se i njoft të gjithë në të kaluarën e tyre, një pjesë të atyre që janë të larguar, them që kanë bërë gjën më të mirë që ky komision është ngritur dhe ky ligj është votuar dhe është sot e në vazhdim në funksion të sistemit. Kur e thua ti Bardhi që je ditëpërditshëm i gjyqtarëve, unë e besoj. Po të flasim edhe për pjesën tjetër që KPA-ja, ata që shpatojnë
në KPK, në kategorinë e komisionit parë të kualifikimit, me sa kam pa, Omaneja është shumë rigoroze, në kujdes dhe në vigilencë. S'ka kushtyra sekretare në gjykatës kushtetuese as gjykatës lartë. Kemi një rastin konkret, u shkarkua kryetari i gjykatës kushtetuese. Është në proces i gjykatës lartë. Do me thanë që unë kam premisa dhe besim që doja dalim të kemi një sistem të merituar, sepse ky popull nuk ka pse të vuaj akoma nga baraktarizmat që kanë pushtuar dhe kanë kapur çdo zyrë në sistemin e drejtësisë. Përmes nepotizmit, përmes lidhjeve të politikës, përmes lidhjes me modelin e bandave e tjerë, të dalë i ditë e mirë edhe për këta njerëz që mos kenë nevojë të shkojnë as në krevat të tjetrit, as të njërit, as të mos shkojnë tek zyra për t'i dërguar zarfin, dhe më keq akoma të zvarritën me vite, sa në Shqipëri ka dalë shpreha zgjat më shumë një gjyq se sa një jetë zgjat një gjyq. Që të thotë? Ma mbyll Aurela fjalët e fundit, çfarë do ndodh? Fjalët e fundit, çfarë do ndodh? Bëjmë parashikim tani? Po, çu mbyllim me një. Jo, unë sigurisht do doja të përcjellja një mesazh për gjithë qytetarët, sepse kjo është shumë e rëndësishme që duke mposhtur frikën, do të poshtim dhe fenomenin. Dhe është shumë e rëndësishme që të denoncohet çdo problem që i kërcënon atyre mirëqenien psikologjike, sociale dhe kulturore. Jo vetëm në drejtësi, por në shumë aspekte. Edhe në anën psikologjike, nëse ka psikolog, sepse është problemi më i madh i psikologëve në gjykatë. Nëse ka psikologë të cilët abuzojnë, edhe me procese gjyqësore, psikologë që dëshirojnë dhe kërkojnë përfitojnë për interesa personale në kurrizë të këtyre proceseve, atëherë le të denoncohen. Le të bëhen publike dhe faktike që ky fenomen mos të ekzistojë më dhe kjo shoqëri të ndryshojë. Ndryshimi fillon nga ne. Nëse nuk kemi ne ata që e denoncojnë, mos prit që ky fenomen mbyllet, se nuk do ta denoncojnë ata që marrin këto lloj favoresh. Mbyllmo Bardhi, ç'do ndodh? Unë për mendimin tim është pjesa që më e rëndësishme që do presim ka të bëjë me pastrimin që do i bërë vettingu sistemit të drejtësisë, për sa i përket normalisht flasim për shtyllën më të rëndësishme që është në funksion të një shteti drejtësia, pushteti kryesor është drejtësia. Nga drejtësia fillon gjithçka. Dhe uroj që kjo të marrë fund kjo lloj agonie e personave që kanë nevojë dhe ju takon e drejta tyre, dhe ndërkohë që duhet të gjejnë një rrugë apo një tjetër për të shkuar aty ku ju takon e drejta. Dhe kjo duket në hanë të mirë, tash bedo ne si vend eksperimental që jemi të shohim, uroj të jetë një eksperiment pozitiv edhe sistemi drejtësisë që po vazhdon. Unë s'kam që them tjetër, veç se t'y falenderoj, do shta në mbezi në një gjë pas qaruar, por do kemi rast tjetër, Aurel. Falenderoj sponsorët e mi, falenderoj Ujin Lajthiza, i cili më shoqëron në çdo emision, falenderoj Ervin që më shoqëron në çdo emision, falenderoj Gjip që për këto festa dhe sidomos për këto rast ka sjell Gjipin kompakt, i cili është shumë komod dhe me leverdi për të blerë. Faleminderit, mirupafshim në puntatën tjetër ditën e martë.